është koha që Republika e Maqedonisë të fitoj gruan e parë presidente, tha në fjalimin e saj në konferencën e Unionit të Grave të Vëmëro Dëpëmënez Gordana Siljanoska, kandidate për presidente partisë opozitare. Ajo theksoj se identiteti Maqedonas nuk guxon të cenohet dhe se marveshja e prespës është e dëmshme për Maqedoninë. Koga kërriqëm jazëtën e ska? Kur do të themë unë sot shteti Maqedonas, kuptohet nëse guxoj, populli Maqedonas, nuk mendoj vetëm për maqedonasit etnik, por mendoj për të gjithë qytetarët. Jam e bindur se duke parë kaq shumë gra dhe burra së bashku, mund të bëjmë shumë nëse një grua është presidente e Republikës së Maqedonisë. Kryetari i Vëmëro Dëpëmënez Kristian Mickoski në fjalimin e tij foli për gjendjet aktuale politike, duke paralajmëruar luftë të përbashkët kundër, siç tha, zaevizmit. Ai thirri të gjithë ata që janë zhgënjur nga përditshmëria të dalin dhe të votojnë kundër zaevizmit. Duhet të vendosni, fuqia është në votën tuaj dhe tani nuk ka më arsye time. Imazhi është shumë i qartë. Duhet të bashkohemi dhe të ndikojmë për të ndryshuar gjërat. Nuk ka arsye time. Të gjitha dallimet tona janë më të vogla nga qëllimi ynë, i cili është më i madh nga secili prej nesh. Ne unisëm ta rënojmë zaevizmin dhe pra nesh ka vend për secilin. Kandidatja e Vëmëro Dëpëmënez theksoi se gruaja është një dimension kyç në shoqëri, madje ajo shkoi një hap më tutje duke thënë se edhe vetë emri i shtetit është në gjinin femërore. Termi politik gjithashtu i takon gjinisë femërore. Në këtë kuptim, Siljanoska pret mbështetje më të fuqishme nga gratë. Në mbledhje foli dhe kryetaria e Unionit të Grave, Blagica Laskovska, e cila bëri thirrje për bashkimin e grave.